السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تجد مشيش من مشروزت ودائمة تكون بدم الله وجدت فجد بكين الله وشوش بتدرقون النبي محمد عليه الصلاة والسلام bi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, bi shokët e tij besnik dhe bi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Kemi folur në disa tema rreth namazeve nafile, namazeve nafileve, të cilat janë ato namazet që falen përveç farzeve. Përmendëm që Allahu subhanahu wa ta'ala kur i obligoi besimtarve, i obligoi pesë namaze gjatë ditës dhe natës, gjatë ditës dhe natës. Mirë po, duke ju përmbajtur dhe shumë ajeteve ku Allahu subhanahu wa ta'ala i nxit besimtarët që të ndjekin fjallën e Allahut dhe udhëzimet e Muhammedit alayhi salatu wassalam dhe i dërguni Allahut sallallahu alayhi wasallam, nuk vepronte diçka nga vetja e tij dhe nuk bonte diçka në mendjen e tij, porse in huwa illa wahyu yuha, ai me të vërtetë është një shpallje që i shpallet, pra nuk folë këtë kotë nga vetja vetë, por se gjdo gjoj që e thot, i shpallet nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Profetis sallallahu alaihi wasallam nuk u mjefton të vetëm në pes namazet fars, por se i shëqëron të ato në disa rekate të tjera, dhe në shumë hadithet të regon edhe vlerën dhe rëndësin e tyre. Në një ka rastet, njëri nga sa, i thot profetit sallallahu alaihi wasallam, njëri prej sahabëve më kërko. Pasi ja përsëriti disa herë këtë pyetje profetit sallallahu alaihi wasallam, ky sahabiu i nderuar i thot, o i dërguar i Allahut, të kërkoj, ose du, kam dëshirë që unë të shoqëroj ty në xhenet. Busqesh profetit sallallahu alaihi wasallam dhe i thot, fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud, pra ndihmo mua ose ndihmoje vetën tënde me sa më shumë sejdë, me sa më shumë sejdë, pra sa më shumë falesh, sa më shumë namazet bësh, aq më lart do të afrohesh tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe përmendëm për namazet nafileve, përmendëm nafile të cilat falen bashkë me namazët farze, në sabahu, ulen, ikindin, namazët sunetet njofra. Folëm për namazën e istiharës, namazën i përzjedhjes, kur robi është më dyshje me bërë diçka, me vepru diçka, dhe këshillohet që ajtë fali dyrekat namaz, dhe të bëj një lutje Allahu subhanahu wa ta'ala, një lutje përcaktume dhe të mësume ka profeti sallallahu alaihi wasallam. Do të ndalej me lejnë Allahum subhanahu wa ta'ala tek një sunet tjetër, një namaz tjetër, dhe aje është namazi i baramin, namazi i baramin. Namazi i baramin është bërë obligim në vitin e dytë të hijretit, në vitin e dytë të hijretit, në basi qëndroj të ashtion sallallahu alaihi wa sallam, 13 vjetë në me, në vendlindjen e ti duke i thirrur njerëzit që ta adhurojnë një zot të vetëm, atëhere erdhën rrethana të tilla që u detyrua i dashmion sallallahu alaihi wasallam me lënë vendlindjen e ti për të shkuar në një vend tjetër të begat
dhe ai që qyteti Jethrib ose sikurse njihet sot qyteti i Medinës. Dhe në vitin e dytë pasi shkoi dhe emigroi dashmion sallallahu alaihi wasallam bëhet obligim dhe ose vjen shpallja për faljen e namazit të Bayramit. Namazi i Bayramit janë dy barame, barami i cili shoqëron ose festa që e festojnë besimtarët pasi mbyllin dhe përmbushin muajin e madhushëm të Ramazanit, dhe barami tjetër është kurban Bayrami në kohën kur besimtarët i përgjigjen thirrjes së Allahut subhanahu wa taala për të kryer një adhurim tjetër madhor. Dhe ajo është haqi. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në surën Kauthar, Fasalli li rabbika wanha. Fasalli li rabbika wanha. Fasalli falu. Qarë me falë namazin e Bayramit? Wanha dhe tere kurbanin. Dhe tere kurbanin. Transmetohet të Imam Bukhariu nga sahabiu i nderuar Abu Sa'id al-Khudri, Allahu qofti kënaqur me të, se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kanë yخرجu يوم الفطر والاضحى الى المصلى. Ditë i dashmion sallallahu alaihi wasallam për fitr Bayram ose për Bayramin e Kurbanit, në të dyja këto Bayrame ila al-musalla al-dhan falje në shesh. Nga sa u thirrshin të gjithë njerëzit me marrë pjesë në faljen e Bayramit dhe në i pabesimtarët në u bë pjesëmarrës në lutjen dhe në duan e tyre. Fa awwalu shay'in yabda'u bihi as-salat, dhe gjëja e parë që bëhet profeti sallallahu alaihi wasallam falte namazin. Thumma yansarifu fa yakunu muqabila an-nas, pastaj u ngrente, ndronë të vendit dhe u drejtonë të drejt njerëzve. U nasu gjullusur ala sufufimi, dhe njerëzit të rishin të ullur në safe. Jo një të maru në mozën i mami, selam aleyhu rahmatullah, selam aleyhu rahmatullah, qohën gjithë nga vend falja. Jo, basi falë në mazë i Bayramit që ndrohet aty, që ndrohet ullur, me një gjuhë hytme. Kjo është ajo që ka qenë tradita profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra jo direkt që me falë namazin edhe me uqu me hikë, por se me qëndru ullë dhe me një gjuhë hytme. Wa nasu gjullusun ala sufufihim, dhe njerëzi qëndronin të ullur në safe, ashtu si kurse barun namazin, ashtu si kurse ishin duke u falë, pa lëvizur për i vendin. Fe ja'iduhum wa ya'muruhum, dhe i përkujtohet e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe u fliste atyre. Pra mbante një hutbe të përshtatshme për atë ditë. Pra ajo që është sunneti profetik është që besimtarët pasi ta falin namazin e Bayramit të qëndrojnë dhe ta dëgjojnë hutbe, dhe është për të ardhur keq ku i gjenë të gjithë njerëzit duke nëzitun kush e kush nërgohet dhe qohet më parë. Nuk po flasim në raste kur do është ta nuk arrinë zëri, nuk një gjohet hytbja, porse kur ajo është e ndigjushme, atëherë, kjo është sunet i profetik që me qëndru dhe me ndigju hytbë. Ta plezën se përveç këtyre pesë namazeve nuk ka asnjë namaz tjetër obligim. Nuk ka asnjë namaz tjetër obligim. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, "Khamsu salawatin fil yawmi wal layla. Hal alayya ghayruha?" Qala la illa an tattawwa. Një ditë prej ditësh dikush e pyeti profetin sallallahu alaihi wasallam për namazin. Në qëfar kam obligim prej namazëve, dhe i thotë profetis sallallahu alaihi wasallam 5 namazë gjatë ditës dhe natës. I thotë kjo sahabiu, a kam obligim tjetër? Jo, thotë, vetëm atë që ka do bësh shtesë, namazën që do i falë shtesë.
Pra përveç 5 namazeve nuk ka namaz tjetër obligim. Pra kemi sabahun, drekën, ylen, ikindin, namazin akshamit dhe namazin ecis. Të janë 5 namazet obligim. Dhe sa më shumë të shtosh, aq më afër Allahut subhanahu wa ta'ala do të jesh. Pra edhe namazi i baramit hyn tek këto namaze, të cilat nuk janë obligim, por se është e mira që besimtarët të mbledhen dhe ta ngjallin sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam. I dashmiu sallallahu alaihi wasallam që kur ka zbrit, domethënë dhe është leju ose është vendosur falje namazit të baramit, nuk e ka lënë asnjëherë profeti sallallahu alaihi wasallam. Pra që nga viti i dytë i Hijrit deri kur ka ndruar jetë profeti sallallahu alaihi wasallam, e ka falur namazin e baramit atje ku ka qenë ose ka lënë ndonjë zëvendës, sikurse ka qenë rasti kur ai shkoi në haxhin e Lamtumirës, pra kreu haxhin e Lamtumirës. Nxitën vëllezërit të dashur ditën e Baramit me dalë të gjithë njerëzit e shtëpisë. Pra, edhe gratë të cilat ndoshta janë në ciklin e tyre dhe nuk mundet me hartë në xhami, në këtë ditë, në ditën e Baramit, atëherë nxitën të gjithë. Prandaj dhe shfrytëzohet falja e namazit në shesh, në mënyrë që të vinë pasiklet njerëzit. Të vinë pasiklet njerëzit dhe të jetë mundësia që të grumbullohen sa më shumë. Dhe ai i cili e ka falë namazin në shesh, dhe kjo me thëmë drejtën është një mirësi e madhe, lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që ta kemi gjithmonë këtë mirësi, e shikon. Pra edhe kur që shiu i gjete njerëzit, për mashallah e mushën sheshin kë, edhe kjo është një shenjë besimi, e lusim Allah subhanahu wa ta'ala që t'i kthej njerëzit në besim. Pra nxitën gjithë njerëzit, me gra, me kalamaj, komplet, kush ka mundësi me dalë e dalë. Edhe udhëtari që është udhëtari cili edhe gjumon nuk e ka obligim, është e mirë që dalë për namazin e Baramit. Sot njëra nga nënat e besimtarëve, njëra nga sahabeshat e nderuara, Umme Atiyya al-Ansariyya radhiyallahu anha, thot: "Kunna nukhru an nakhruj yawm al-Eid." Urdhonin që të dilçin ditën e Baramit. "Hatta nukhrij al-bikra min khidriha, hatta nukhrij al-huyya fa yakunna khalf an-nas." I dilçin të gjitha gratë prej shpijave, dilqin të gjitha gratë prej shpijave dhe qëndroshin mas njerëzve, mas burave. Edhe në një vend publik, në një vend publik, ose sikur se ka qenë xhamia e profetit sallallahu alaihi wasallam, e cila nuk ka qenë ndarme, ishin safët e parë ishin për burrat dhe të fundit ishin për gratë. Pra dhe qëndronin gratë mas burave. Fe ju kebirne bi të kibirihim, vë jedru në biduarihim, bonin të këbir me të këbirin e tyne. Ashtë për të harë keqë blezën se syneti të këbirin ashtë pëthuj se në shdukje, vedhe me një të këtu që bo të këbir. Jo blezën, ditët e Baramit duhet të mushën me të këbir, si në vend falje, si në për shpia, si në për gjamia, mas në mazëve të obligume, është e mira që me bote e birë, është prej sunetit profetit sallallahu alaihi wasallam, marja dhe bërja të këbirë ditëve të Baramit, sidomos për kurban bajram, sidomos për kurban bajram. Ku fillohen të këbirët, që pas faljes e namazit të sabahut në ditën e Arafatit. Dhe forma më e saktë, nga format më të saktë të transmetume për të këbirin është Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Dhe vazhdon tekbiri ditën Arafatit, ditën kur falet Barami dhe 3 ditë të tjera mas, pra pothuajse 5 ditë të plota vazhdon marrja e tekbirit. Pra deri sot mbas namazit
taking this, not bottom, takbira. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala, që të na japi neve për mirësive të ti, elusim Allah subhanahu wa ta'ala që të fali dhe më shiroj, elusim Allah subhanahu wa ta'ala që haqive të ja këtë pranu haqin e tyre, elusim Allah subhanahu wa ta'ala që na bëj dhe na mundësoj dhe neve vajtin dhe kryer në haqin, elusim Allah subhanahu wa ta'ala që të na fali dhe na më shiroj në këtë ditë të shënume, na japi neve dhe gati mirësi në vetët tona, familje tona, në fëmijët ta, e lusim Allah në subhanahu wa ta'ala, që t'ju apërmisoj gjendjen të gjithë muslimanve kudo ku janë, wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.